Jetësia në shumë shtete të botës është rritur me ritme të shpejta, duke ju afruar shumë popullsisë e Europës së zhvilluar, por shqiptarët sipas studimit të fundit jetojnë më pak se mesatarja e Bashkimit Evropian. Edhe pse mundësia për të pasur një jetë të shëndetshme në Shqipëri, kundotja dhe siguria ushqimore janë problematike, sipas studimit e Eurostat ka një tendencë të rritjes së jetëgjatësisë. Në Shqipëri, jetëgjatësia ishte 80.1 vjeç për femrat dhe 77 për meshkujt, por duket se femrat shqiptare, edhe pse punojnë më tepër, kanë jetë më të gjatë në raport me meshkujt. Të dhënat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë tregojnë se vdekshmëria nga kanceri i mushkërive në Shqipëri po ulet. Ndryshimi midis meshkujve dhe femrave në jetëgjatësinë ndikohet fuqimisht nga ndryshimet në faktorët e rrezikut, duanpirja, abuzimi me alkoolin dhe aksidentet. Sipas të dhënave të Eurostat, jetëgjatësia në Europë për gratë është mesatarisht 83.6 vjet krahasuar me 78.2 vjet për meshkujt. Ndër 10 rajonet me nivelin më të lartë jetëgjatësisë për gratë në Bashkimin Evropian, 6 ishin në Spanjë, 3 në Francë dhe 1 në Itali. Në vitin 1961, jetëgjatësia mesatare e shqiptarëve ishte 62.3 vite, teksa vitet e fundit shihet se jetëgjatësia ka arritur në 78 vjeç.